Sa mendon që këto personazhe të fytyrat publike të showbizit tonë përballen ndoshta edhe me sfida të ndryshme. Sa janë real dhe sa e paraqesin këtë në media apo në rrjetet sociale? Pasi që normalisht jo çdo person zgjidhet të tregojë për sfida dhe vështirësitë veta. Ti si e sheh këtë pjesë? Unë po mendoj po flas për veten, unë nuk ka diçka që ndoshta diçka po shumicën e jetës tem që e kom bo, e kom tregu gjithmonë. Ke qenë transparente në këtë pjesë, po. Edhe duhet me bo. Normal se ata njerëz që t'njekin, ata njerëz që t'njekin ty, ata kanë qef me ditë edhe jetën tonë private. Po, e vërtet. Çka po ndodh me ty.